Adhe Gjeravina godet sërish gjatë përputhen, mesazhi i bën lëmsh çdo gjë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Këtë javë në përputhen do të jenë të ftuar të gjithë ish konkurentët më të spikatur që kanë qenë pjesë e emisionit për 3 sezone rresht. E ndërkohë që dje dhe sot kemi parë disa prej tyre, me sa duket edhe Adhe Gjeravina nuk ka marrë ende një ftesë dhe arsyet nuk i dim. Befasues ka qenë një postim i Adheut dje në orarin që transmetohet programi, teksa ka publikuar një foto të tijën në divan dhe shkruan, duke parë përputhen. Nuk mund të themi nëse reagimin e pati për Sara Malaj, me të cilën pati dalë çift dhe kjo dje ishte pjesë e emisionit. Për Borën, me të cilën ka qenë në një marrëdhënie, apo mesazh për Olsa Muhametin që t'i bëj ftesë për një rikthim. Kujtojmë që gjatë ditës së djeshme, kur jeti po zgjente nga pamjet e ribashkimit të Borës me Donaldin, Adheu postoi dy statuse përmes të cilave thoshte: dikur nga fundi më tha njëri i vogël, por para dashurisë jemi të vegjël të gjithë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.